me gjithë përbarime dhe dukshme që janë bërë në ratë televizionin publik, do të ndalen në disa probleme. Arkiva e pasur dhe e keqë përdorur e televizionit e rëmbjer nga televizionit private. Problemi, i mandatet e mbaruara të kshilit të drejtuese të televizionit, i cili duhet të korrigjohet në mënyrë të shpejtë, po nuk po ndalem se foli para kolegu para folës. Mbulimi me sinjali tërë territorit, i cili ende nuk mbulohet dhe nuk ka një cilësi të mirë të tij goditja në kultur, tradit, histori, arkeologi, që ndodhë në mënirë të organizuar ndaj shqiptarve, do po një përgjigjet organizuar dhe televizioni publik do tjetë pjesë e kësaj mundësie për të ngritur cilësin zbehjen e nevit adetar në programe duhet të zvëndsoj me adetashurin që ka në emigrantët dhe diaspora duhet të për të frenuar këtë propagandë të ftinjive duhet të kemi një nevoj për një kanal të veçant për qamërnin dhe për Shqipërin e poshtme duhet të përmirsojët programi diasporës, përmirësimi në punën me lajmi në fundit. Falem.